Dhe mise vini në fit fare. Ti e di, doktor, çfarë thot gazeta? Ku ajon? Njëherë. Rama, i lutem PD të mos bllokoj reformën. Drafti nuk preket. Të lutet e di Rama? Ole, ola, la sa. Ja, ja. Ola, na, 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 na. Ja, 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 Amar, të lutem një çik rreth. Ja, pritet mi gocë. Po do kjo është lutje apo? Ju çaj naçi u je. I ça ziliçarie. Jo, është shumë çefi në këtë mas. Lutu zoti kryeministu, lutu edhe ça, edhe ça. Edhe pak, edhe pak. Se... I jepi të lutem edhe pak, edhe pak. Që reforma nuk do bëhet, kjo dihet. Apo thotë se reforma më? Se vërtet mendon ti që do bëhet reforma drejtësi? Po mirë, amerikanë çfarë mendojnë? Po lëri Amerika, nuk do bëhet doktoria këtu do jemi, jam e bindur 100% për këtë, po nëse. Se po bë, e di si kështet Osman Taka në burg, ja këtu. Osman Taka. Nga, është Osman Taka. Nga panorama, debati në grupin e PD, Ruli. Jo të shesim bën për të hyrë në BE. Kë bëmë? Që shki bëmë? Të shke bërë, të shke bërë, ja, hama. Të shesim zonë rurale të trupit. A, për të ju në bërë, se e shesim neve të? Ua, ne kemi shitur, po që në do bëjene. Në ato që ne të shet, ne kemi shitur. E sheti, doktor? Ua, të shitur. Ma e të shmimi. Ha, më thua një shmim, se do ju kemi në... Se kjo është kusht, kështu që të në bëje, duhet të... Europa në do një format që... High definition, ha. Në do të përkullur e Europa. Në do format porta bagaj. Do me dhe në... Ua, me qef. Me qef, po mire, nuk e shesim atere. E shesim për me qef. Po ndoshta atere nuk e shesim, po ndoshta... Edhe bëjmë të një sevap në jetë o doktor të një borri. I dhe kush nga ble, po mirë, zërë po e shesim, po kush nga ble. Mungoj një investitorët, jo se... Jo se s'ka... E shë, vetëm s'ka investitor, po ja pra ka dalë investitorit, Dani. Doni, e po mirë atere, hajtë për të mirë angzime. Se Shqipëria ngrihet. Orë që ngrihet, jo... Kush Shqipëria ngrihet? Dhe jo vetëm. Kush e hatë ngrihet? E kemi neve si slogan, jetu këtës. Kjo është ngrihet Shqipëria. Ta ka lezet shpirti, mi goca, të shini. Si sa ka lezet shpirti? Ngrihet, më ngrihet Shqipëria, ngrihet. Ta ka lezet shpirti. Po sa pati lezet shpirti, më rifunaj më pëtë po. Me sfondin Shqipëria ngrihet. Jo, tarë? Me sfondin Shqipëria ngrihet. Dhe jo vetëm. Ngrihet edhe Grita Duma. Kush? Grita Duma. Do ngrihet Shqipëria, në që jemi atë punë do ngrihet. A, ashtu dhe. Dhe thot. Qa thot? Qeveria ka hapur zyrtarisht tenderin për dhënien me koncesion të hidrocentralit Katundi i ri mbi Drinjën e Zi. Antena. Prapë fryniera. Baba, shkoj ta rregulloj. Shko, shko. Edi Rama sot po ndan me klientin e tij një prej projekteve më të mëdha hidroenergjetike në vend dhe në rajon. Një aldishverisht që ka nisur me negociatat palishme dhe private në Stambol dhe që pritet të mbyllet me datë 11 korrik në Tiranë. Syzer dhe çdo kompani tjetër janë të paralajmëruar nga Partia Demokratike e Shqipërisë se koncesioni korruptiv i Skavicës do të zhbohet. Përpara. Bushi, i ka qenë vllai. Kthej vllai. Në nënshkrojti me Bankën Europiane të Zhvillimit, marrveshjen për të financuar kompaninë e tij, të Çimentos, me garanci qeveritare për 60 milion dollarë. Taks paguesit më të varfër dhe më të vjedhur të Europës të marrin kredi për kompanitë private të Fatos Nanos, kjo nuk do mund të ndodhë.
Inaugurohet sot fabrika më moderne e kontinentit, e teknologjisë më të avancuar. Inaugurohet në një kohë kur Shqipëria ka nevoja të mëdha dhe në rritje për çimento. Qeveria demokratike në formim e Sipër do të kërkoj hetimin e plot të kësaj dosje të zezë dhe do të kërkoj vënien përpara përgjegjësisë ligjore të gjithë fajtorëve. Me firmosjen sot të kësaj marrëveshje ne përmbushim me rigorozitetin më të lartë të gjitha kërkesat që na u vënë nga Kuvendi i Shqipërisë gati 2 vjet më parë në lidhje me privatizimin e kompanisë Alt Telecom. Ahmet Çalik ka treguar vullnet të plot të angazhohet në rinegocimin e tyre. Ma në fund, unë rregullu. Faleminderit. Do zhbëhet. Kush? Do zhbëhet. Si do zhbëhet? Po do zhbëhet. A e morë veshë foli për koncesionin e skandalës? Po dhe, po dhe. Do zhbëhet, pra do zhbëhet se paraprakisht ti që mban këtë flamurin në dorë, kapja të flamurin, ti një, kryeministri 2, Benjamin 3, juve keni përcaktuar paraprakisht fituesin doktor të Skavicës, e kupton? Ja kështu se e keni bërë ato pazaret, ato aferat korruptive me Turkun, ju do vi Turku tani dhe do i hy punës Turku, doktor, po neve do ta shbëjmë. A, po kur hy punës Turku, i thonë, hy punës e Turku punës. Do ta shbëjmë, doktor, do ta shbëjmë, jam bërë e mëndë se do të përti... Por e këtë ta majnë dorën këtë... Tenderi nuk është bërende, se në... Po pra ne pra... Po në korik, është tenderi. Por ju e keni, keni paracaktuar fituesin doktor. Me gjithë se... Ej, më falë, rrim... ku e didi? Ku e didi? Ua, po ka gjë që s'di unë, më. Po dhe ka ta gjë televizor, përse, unë jam... Qa e? Unë jam e pedes, doktor, këshu qa. Qa e? Po ha, pra ha, dhe të rrim shtrombër, e të plasim drejtë të jatem... Ne gjithmonë, si forcë politike, që ku edhe i kemi sulmuar këto bizneset turke, më, edhe me turqit Alt Telecomit, këshu jemi sjell, edhe me turqit e fabrikës... E qimentos e... Këshu jemi sjell. Gjithan dhe këshu kemi bërë në mi, o, Grida. Dhe pastaj i pojmë shokë e mishte, Grida, për bukuria është Alt Telecomi. Shokë e bo... Po punon për bukuria Alt Telecomi, Grida. Ja, kajtë, se kam shokë. A, ka që? I dhe një kafe, Grida, se do i regulojmë këto mua bete. Po, ka patur dhe parlament sot. Prapë? Dhe ndër të tjera, nga gjithë orët e parlamentit që... Eleksiri i parlamentit? Dëgjova, më bëri përshtypje, po është te për përshtypje, ditë shka që tha ministri mjedisit, e diko kemi ministri mjedisit, jo. Dhe më? Zotin Lefter Koka, kam qeshur me shpirt me atë që tha, di që pak më. Mirë. Fjalën e ka ministri i mjedisit, zoti Lefter Koka. Me këtë adrenalin prandërore politike, ku predominon dekriminalizimi, reforma ndrejtësi, ashashi, sfundmi, shukriu, të flasësh për Ketrin dhe për Arion, duke sigur si e më vëndin e duar. Kisha kërë e dëgjova dhe po qeshë të rrisht tani. Keni shumë të drejtë, zoti minister. Keni vërtet shumë të drejtë. Të flasësh për Ketrin e Ariu. Në këtë gjungël të matë. I sekondi, shko Ketrin e Ariu? Këtë nuk e di asë unë asë ministri, se nuk kemi filozofuar në njerë për të tila marrëdhënie, doktor. Jo, se i bikej, se të njerë Ketrin dorë.
Ministri i mjedisit këtë punë ka, do flasë për Ketrin e për Ariun se... Po, po, po! Në fundë është puna e ti. Pavarësi se nuk bën sens, doktor, në këtë situatë... Nuk bën sens, se... Sens, sens, po, më falj, se... E kësha menë ke Ketrin e Ariun për ne. Situatë kaq kaotike, doktor, ku ne merim e vërtet me... Ua, të vizë kaotike, ha? Pra merim e vërtet me të mbathurat e shukriut e... Se shak gjizim, me... E kupton, thonë... Aerosi gjizim. Dhe vjen një moment kur del ministri i mjedisit... Të mbathurat me kondicioner ishin. Unë do flasë për Ketrin, si siç flasim ne për pelikanin kaçurrel, doktor. E ka shtrim me pjastër ai, nuk. Por në këtë xhungël, në falku, që ne përpiqemi të mbijetojmë, doktor. Ne aborigjenët shqiptar. Ka për fat të mirë edhe disa momente që vërtet të prekin, jo vërtet të prekin, vërtet të ngjallin emocion, po edhe të mallëngjen, nuk për shembull nga që me kalimin e moshës kam filluar... Edhe unë, sa një gjerë lafer bariune, si buëm, për vdekë. Kam filluar malëngjem edhe me fjallët që them. Jo, më, dhe në këpi garrite. U malëngjema vërtet me një material që pash sot, me një surprizë që i kishim bërë një punonjësit të policisë të shtetit, i cili ka dalë në pension sot. Ma së dhuj, i kam bërë dhurat i pistolet të të. Jo, ka përjetuar emocione të veçanta sot, doktor. U emocionua zotit Xhemil, u emocionuam dhe ne, me një surprizë që i kishte pregatitur. Do ma thush? Policia e shtetit, po më ja, ja, ndiqe pak. Por sulmohet gjithashtu edhe nga politikanët, madje edhe nga opinioni publik, momente të tilla vërtet që të emocionojnë. Është edhe një shenjë që tregon se gjërat në këtë vend edhe mund të bëhen. Kur do vini ai ditë tash o policin, falë sa kontash o policin me shotgun dorë. Ulu atë. Edhe mund të bëhen gjërat në këtë vend, doktor. Aha, po. Publicitet.